Zoti Berisha, Ardito 0 News. Në fakt kam një pyetje që shkon pak për te këtij organizimi. U shkon tek Mac tek Charles Mac Gonigal? Doja të pyesja për te deklaratave dhe akuzave që të ditës së djeshme që ju keni bërë në Naseria e Partisë Demokratike. Partia Demokratike drejtuar nga ju do të ndërmerrin ndonjë hap konkret parlamentar apo edhe në aspektin juridik në me një padvi në SPAK apo kërkes parlamentit për t'i shkuar më tej kësaj çështje duke qenë se në mes është emri i kryeministrit Edi Rama? Edi Rama duhet të shkoj dhe të psoj fatin e Charles Mac Gonigal. Ai ka krye një nga aktet më të rënda në historinë 100 vjeçare të marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë nuk them se Edi Rama i dobësoi karakterin amoral një zyrtari që kishte një besim aq të lartë sa pak kusht tjetër në vendin e tij. Por kryeministri një vendi partner nuk mundej kur të shfrytëzonte për qëllime të veta as dobësin më të vogël, sikur të kishin bërë me një fuqi armike dhe jo me partnerin kryesor strategjik. Edi Rama duhet të ikë sa më parë. Është një ranë çështja penale për cilën do të merret drejtësia në të dy vendet, por ana morale është të mërzitshme e rëndë. Ka përdorë korrupsionin, se çfarë tregon ky rast? Ky tregon përdorimin e korrupsionit ndërkombëtar kundër opozitës shqiptare, një tregon se Tirana është një epiqendër botërore, Tirana e Edi Ramës, e korrupsionit të njerëzve, tregon se Edi Rama nuk ka asnjë parim, nuk njef asnjë parim për interesat pushtetit të tij. Në këtë kontekst, po lexoja sot se Mac Gonigal mund shkoj gjerë në 80 vjetë denimi, absolutisht asnjë vit më pak nuk meriton Edi Rama sa ju. Ka krye aktet të të mërshme, të pa që nuk i bën kur kryeministri një vendi partner. Ka përdor sigurim, ka përdor segmentet të policisë sekrete të Enver Hoxhës për të realizuar një akt makabër në marrëdhëniet midis dy vendeve partnere. Edi Rama duhet zbërthehet, do ketë, e thashë dhe njerë, komision hetimor parlamentar, do ketë çdo përpjekje, do ketë çdo bashkëpunim me institucionet e Shteteve të Bashkuara për të shkuar gjerë në fund kësaj çështje, e cila lën, e them këtu, një hije të tmerrshme. E kuptoni ju apo jo? Gjithë mediat e botës zgjejnë se njeriu i kundër inteligjencës së vendit më të fuqishëm të botës u paguën nga kryeministri shqiptar dhe u angazhua për të luftuar për luftë të brendshme politike. E merrni me mend ju se çfarë përshtypje krijon kjo në botë? Ai duhet të ikë dhe opozita do qëndrojë fuqishëm gjerë në largimin e tij. Nuk mund të ketë vend ai në qeverisë. Vendi i tij është atje ku është dhe Mac Gonigal.
Dhe një pyetje tjetër në vijim të kësaj çështje. Gjatë ditës së sotme, sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste, zoti Damian Gjiknuri, foli për lidhje tuajat me njërin prej personave që ju më shumë e keni akuzuar, zoti Nezat, për cilin ai tha se është kushëriri juaj. Dhe gjithë kjo akuzë apo deklarata që po bëhen për këtë çështje ndaj kryeministit Rama, i cilësoj si një tentativë tuajën, por dhe të Partisë Demokratike për të ikur përgjegjësisë për çështjen e 21 janarit. Duhet jesh kretin politik që të shprehet në këtë mënyrë. Do me thënë, unë ja dhash që agronezën Edi Rams për shërbime, tani do të them gjë tjetër. E para, nuk kam asnjë lloj kushëri lajku me te, kategorikisht. E dyta, unë nuk e njoh atë person. Kam njoh të tjerë, po jo atë. E treta, ai në djerin time, prej kosh, ai ka marrë shkollë dhe sigurimi shtetit kohë për para, ka punu në qytete ndryshme, dhe nuk po hynë pastaj një kapitull tjetër, se nuk është me interes këtu, por ka shumë gjëra që faktojnë të kundër dhe nasa që thuati, në mënyrë të pa diskutushme. Ai sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, ai është një mafios i cili i ka dhënë me koncesion Oleg Vladimirovic deri Paskës hidrocentralet të Shushic dhe favoret tjera. Ai ka valzue, dansue gjerë në tret nac me Mac Gonigal në Tiranë dhe Gjetiu. Pra, këto janë që të gjitha si mbytyri që kapet në fijen e barit. Dhe do shkohet kësaj çështje deri në fund, sepse po zgjejnë mediat e botës, po zgjejnë bota. Shqipëria ka korruptuar, ka paguar shefin e kundër inteligjencës të organizatës më të fuqishme në botë. E kuptoni ju apo jo? Vendi partner, këtë mund të bëj vetëm Edi Rama. Po Duçka, dini ju për Duçkën gjëra apo jo? Ai konglomerati, keni gjuhë për atë konglomeratin energjitik? Ai konglomerat që ta dini ju është jetim në Kinë dhe në Shtetet Bashkuara. Dhe vetë Duçka, që lidhë Ramën me Sinaloa në Meksikës. Do ketë gjëra të jashtëzakonshme. Këto që lexoni janë thellësisht të redaktuara, normale që duhet të redaktohen, por janë vetëm maja e icebergut. Duçka është Duçka me pasaportë qeveritare, me e-mail qeveritare qarkullon. Një gjë mund ta mbyll të punë. Rama është një përgjegjësi e madhe. Është krijesë e George Sorosit. Dhe unë dhe njëherë e denancoj para botës këtë rast, sepse është absolutisht krijesë e tij, se si krijesë e tij ju përligjin atij zgjedhjet më të dhunuara në historinë e vendit. Por jashtë se çshjellin, ja cilat janë pasoja, kujt mund i shkon në Normandë, më thuaj ti mua, që Shqipëria të sillin me një vend partner që i detyrohet kaq shumë në këtë mënyrë.
të çojë një oficer të policisë hoxhiste. Pra, është e kaluar çdo vije kuqe. Rama duhet ik të jap dorëheqjen sa më parë.